falenderojmë, prej ti ndihmë falje kërkojmë, për shëndetjet, lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhammedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë, familjes e ti, shokve të ti dhe gjithë atyre që ezin rrugës e ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar dhe shumë të respektuar shikues të emisionit tonë, emision të ri i cili ka të bëjë shkaqet e shkurzimit. Pse ndodhin shkurzimet? A kanë shpjegim? A kanë arsye? Ose a ndodhin shkurzime dhe pa arsye? Këtë do të mundohemi që ta sqarojmë në këto pak minuta që i kemi në dispozicion. Fillimisht, dua ta përmendi një pikë me të cilën jemi dakorduar, po besoj, nga emisionet e kaluara, se shkurzimi është derë kur nuk ka derë tjetër. Është zgjidhje kur s'ka zgjidhje tjetër. Kur harxhohen të gjitha alternativat, kur humben të gjitha mundësitë për të vazhduar jetën, edhe nuk ka më shpresë për rrugdaljen nga problemet, atëherë vjen shkurëzimi si zgjidhje kur nuk ka zgjidhje tjetër. Besoj që jemi dakorduar dhe jemi pajtuar tashmë me këtë pikë. Mirë po, në esencë, në parim, si pas mësimeve të fejë sonë madhështore, shkurëzimi është gjë e urrejtur tek Allahu i lartësuar, pavarësisht se e kalon të lejuar, dhe e kalon si mundësi që bashkëshortët kur nuk arrinë me vazhdu jetën e tyre, edhe kur nuk gjenë gjuhë të përbashkët, atëherë e kanë si mundësi shkurëzimin, mirë po Allahu i lartësuar në parim e ka bërë të urrejtur shkurëzimin, që do të thëtë se pa patur arsye të fort, nuk banë që njerëzit që besimtari t'i qasët shkurëzimit, ose t'a mendoj shkurëzimin si opcion. Për këtë pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë, gruaja e cila kërkon shkurëzim nga burri i saj, pa arsye, nuk do ta dëgjoj aromën e xhenetit. Domthonë ka të ndaluar aromën e xhenetit. Nëse e ka të ndaluar aromën e xhenetit, do thotë nuk afrohet as afër xhenetit. Domthonë as aromën nuk e nin e lema. Më afru më afër ose më pra ato ose më ufut atë me grupin e parë të xhenetlive. Mirë, pse e ka përmendur pejgamberi alayhi salatu wassalam gruën këtë rast, ndërsa nuk e ka përmendur burrin? Domthonë në një farë mënyrë po e kërcënon gruën e cila kërkon shkurërzim pa arsye. Nga se gruaja është më tepër e nxitur, ose femra është e nxitur më tepër nga emocionet, edhe shpesh ndodhë që me marë vendime të ngotshme, duke që e normal në presionin e emocioneve dhe e merë këtë vendim. Sa e sa gra, ose femra të martuara, të cilat kanë nxituar në kërkimin e shkurëzimit, ose në gjykat, ose jenë shkurëzuar nga burrat e tyre, pastaj shumë shpejt janë penduar. Një shembull të thjesht duhet të ndaj me ju që e kam dëgju, i cili ka ndodh dikur në vendet arabe. Një qift bashkëshortur po kalojnë shumë mirë jetën në mes tyre. Mirë po, gruaja e nxitur nga emocionet, edhe që edhe te nervoza vjen më shpejt, nervozohet më lehtë, po edhe pajtuhet më lehtë, ajo dihet. Dhe një ditë, pas një zënke të lehtë me burrin e saj, fillon me e kërcënu burrin. Edhe i thotë, ti si je burr? Ti si je far burri? Ti si je far bashkëshorti? Ti nuk guxon më shkurëzo mua. Shkurëzëm. Më thonë, gruaja në këtë rast nuk e ka pasur qëllim shkurëzimin. Mirë po, do të thosë lloj hakmarrje për burrin. Për burrin e saj. Ti zguxon me më shkurëzu, ti nuk e guxem, ti si e burr, ti si e bashkërt, ti zguxon me më shkurëzu mua. Edhe burri disa herë thotë, mua grua, kujdes, ke frikë Allahun, sepse nuk kemi probleme të mëdha të cilat nuk mundemi të harojmë. Jo, ti nuk je burr, sepse nuk guxon me më shkurëzu mua. Domthon ajo gruaja sikur po don me i thon atij që ti më don mua dhe ke nevojë për mua, për ata nuk më shkurëzon, edhe tash sikur po e kërcënon me këtë. Edhe burri pas një mëri fjallësh, edhe pas disa tentativa të kësoj gruës se nuk guxon më shkurëzu, nuk guxon më shkurëzu, i thotë, o, e shkurëzu me je. Në momentin kër i thotë, po të shkurëzaj, ose e shkurëzu me je, fillon me qajtë gruja. Thotë, çfarë burri, i harrove të gjitha ato të mira që i kemi pas, me njëherë më dhau shkurëzimin, po mira e kërkove ti vetë. Po që sa jetu insistonet e. Dhe më thonë, kjo është ajo nxitimi që zakonisht e bëjnë femrat kur ballafaqohen me situata të rënda edhe situata të palakmushe. Për ata, Allahu i lartësuar e ka obligu burrin që tjeta aj i pari i cili bëhet mboroj për familjen, për gruën edhe për familjen në kësi situatat të tila, sepse i përballon më lehtë. E pejgamberi alayhi salatu wasalam, të kthehemi te fjala e pejgamberit alayhi salatu wasalam, po thot, kush gruaja e cila e kërkon shkurëzimin nga burri i saj pa arsye,
nuk do të dëgjoj erën e gjenetit. Do më thënë, ka kërku diçka të rëndë, ka kërku diçka që e hidhëron Allahun e lartësuar, ka kërku diçka që nuk është në regull, që është shkurëzimi pa arsye. Mirë, atëherë, kur jemi të shkaqet e shkurëzimit, do të i përmendim shkaqet kryesore me të cilat ndodh shkurëzimi, e tash kur i kuptojmë shkaqet, se tek e fundit cila është arsyeja se që po i përmendim shkaqet, është që të largohemi prej këtyre shkaqeve, në mënyrë që të mos vinë deri te shkurëzimi, ose nxitësit e shkurëzimit. Domethënë, çka e shkaktoi shkurëzimin? Ky problem. Atëherë të evitojmë problemin, mos ta aplikojmë shkurëzimin. Shkaku i parë ose prej shkaqeve kryesore është besimi i dobët edhe mos njohja e mësimeve të fesë. Sepse feja islame e mëson burrin me qenë burr në nivelin e detyrës, në nivelin e përgjegjësisë, në nivelin edhe me lutë rolin të cilin ja ka dhënë Allahu i lartësuar. Mbrojtës, kujdestar, përgjegjës për familje. Po njëkohësisht edhe gruaja e cila ka besim të dobët ose qëndron dobët me mësimet e fesë, normal që ajo nuk është në nivelin e duhur të përgjegjësisë. Edhe pastaj, këtu i shohim që shfaqen mëkatet, tek këshjet bashkërtuar qoftë njëri, qoftë tjetri, edhe bëhen të lehta ato, pastaj shkelen të drejtat, ndaj bashkërt i tjetër, nga pse, sepse nuk e ka idejnë ajo se ato të drejta i ka kërkuar Allahu i lartësuar. Nuk është që mi ka kërkuar njeriu, edhe pse edhe njeriu mund t'i kërkoj. Me po, para se mi lypë prej meje, ato gruaja ose familja gruas, ato i ka kërku prej meja Allahu i lartësuar. Që do të thotë se unë njëherë i kam obligim Allahu që mu sjell mirë, pastaj njerëzve. Edhe në këtë formë pastaj shkelen të drejtat e bashkëshortëve nga njëri tjetri. Pse? Sepse nuk i njohin mësimet e fesë, nuk e kanë idenë se sa të rëndësishme janë këto raporte. Edhe sa obligim i madh është ndaj Allahut fillimisht që na mu sjell mirë dhe me pas jetë të mirë bashkëshortore dhe pas taj normal në, si pasoj e kësaj mosnjuje të fejse i njërancës, atë e shfaqen edhe pa drejtësit, e shfaqen edhe zullumet e ndryshme me zbashkëshortin. Pas taj sjellja e ligë edhe morali i keq, qof prej burët, qof prej grusë. Dhe e shohim që pas taj, si rezultat i kësaj sjellje dhe këti morali të ullët, dalin fjallë jo të mira, fjallë të cilat e lëndoj njërin bashkëshort, ose e ngushtojnë pranitë njerëzve, e qisin në pozita të këqija, pozita të rënda, të cilat ma nuk mundet me i përvallu. Edhe vjen përfundim që kjo grua nuk është për mua, për arsye se nuk e dëgjoj një herë një fjalë të mirë prej saj, nuk e dëgjoj një fjalë me vend prej saj. Pastaj edhe gruaja, e cila e ka të njëjtën, ballafaqohet me të njëjtën sjellje nga burri i saj, edhe vjen përfundim se kjo nuk është burri përshtatshëm për mua. Vetëm nënçmon, vetëm përbuz, fjalë fyse, fjalë të pamoralshme, unë kurrë një fjalë të mirë nuk e kam dëgjuar prej tij. Edhe këto vërejtje i kemi në shumicën e rasteve ku ndodh ndarja dhe shkurëzimi. Pse ka ardhur deri te ndarja? Për arsye se ai nuk tregon as pak interesim për mua, ose ajo si intereson për mua hiç. Flet me fjalët më të rënda, flet sikurse më i folni fëmijës. Nuk e kontrollon fjalori, nuk e kontrollon fjalët e kështu me radhë. Do thotë, kjo është gjithashtu një shkaktar i shumë prej rasteve të shkurëzimeve. Pastaj e kemi angazhimin e njërit prej bashkëshortëve ose të dyve me punët e tyre, sicili i shikon punët e veta. Edhe vazhdimisht është me punët, sidomos qoftë me punët me të cilën e ka orar të rregullt, edhe burrë edhe gruaja, qoftë me shoqërinë e tij, qoftë me angazhimet që lidhen vetëm me jetën e tij private. Edhe normal që pastaj në këtë rast kemi neglizhim të drejtave të tjetrit bashkëshort. Do të thonë ku është pastaj gruaja për këtë burr ose ku është burri për këtë grua? Thonë vazhdimisht flet, mendon, punon, planifikon vetëm për punët e tij ose punët e saj personale. Mirë, ku është pastaj bashkëshorti, ku është burri në jetën e saj, ose ku është gruaja në jetën e tij, ku janë fëmijët, ku është familja, ku është interesi i përbashkët? S'ka, për arsye se këtu është fut diçka që quhet që më i ngushtë, që quhet interes i ngushtë ose interes personal. Edhe normal që këtu shkojnë të zbejë lidhjet bashkëshortore pastaj, edhe ndarja më bëhet normale sepse edhe ashtu këta mundën mu arsyetu
para vetës së tyre, se edhe ashtu unë po jetoj vetëm. Ai ka punët e veta, unë kam punët e mia. Do mundemi me jetu vetë. Pse? Sepse një angazhim i çrregullt ose i pakoordinuar vetëm me çështjet, punët e njërit prej bashkëshortëve të tija private ose të saja private. Pastaj gjithashtu këtu hyn edhe angazhimi me telefonat, me telefonat e menqur, me rjetet sociale. Thot, hynë në shpi me telefon, del për shpis me telefon, ma betin me telefon, ato me telefon, mi, kusht pastaj në jetën e ti, ku zen vend gruje e ti, ose ku zen vend buri saj, s'ka të. Pse? Sepse është fut në një jetë tjetër, një jetë në të cilën buri është i parënsishë, ose është e panevojshme për burrin, ose burri është futur në një jetë që gruaja është e parëndësishme, edhe është i panevojshëm për gruan. Edhe kështu pastaj e bën mendi tjetrin, domthon partnerin, qoftë burri, qoftë gruaja, edhe domethën zbehen ose bëhen të parëndësishme lidhjet bashkëshortore. Gjithashtu për shkaqeve e kemi edhe dyshimet e shumta, edhe mendimet e këqija që mundën me i mbajt bashkëshort për njëri tjetrin. Tha çdo lëvizje që e bën, çdo fjalë që e thot, çdo nej që e bën, çdo dalje që den. Ku shkojnë? Pse flet? Me kon flet? Çfarë bën? Pastaj, si rezultat i kësaj, vjen edhe te diçka tjetër që është tentimi për mja kontrollu njëri tjetrin telefonin. Edhe e shohim se sa përpjekje, sa shumë përpjekje bën gruaja për me kontrollu telefonin e burrit ose edhe burri të gruas. Pse? Sepse kjo ka ardhur si rezultat i mendimeve të këqija, edhe dyshimeve të shumta, dyshime të cilat duhet me i largu besimtari ose duhet me hulumtu për tu. A janë të vërteta? Mi, nëse janë të vërteta, mirëmi seriozisht me zgjidhjen e tyre. Nëse nuk janë të vërteta ato për çka dyshojmë, u kry largoj prej mendjes edhe mos jetojmë me tu. Mos ja bën jetë vetes, jetën ferrë dhe të tjerë. Për atë, Allahu i lartësuar thot, ja jo ledhina e mënu, i që të një buke thjerëm i në dhënë, o i që keni besu, largoni prej mendimeve të shumta të tepërt ose dyshimeve, disa e kanë interpretuar që është për qëllim dyshime. Të më thonë, prej nga të dyshime, sidomos dyshimet mes bashkëshortëve zakonisht i fryn shejtanin, mënyrë që me ftof sa më tepër lidhjen e tyre bashkëshortore dhe pastaj këta me i dhon fund kësaj lidhje. Gjithashtu, si rezultat të kësaj mundet me ardhët të ndërtimi i bindjeve të gabuara për bashkëshortët për njëri tjetërin. Sepse, unë e gjej knatësin dikon tjetër, jo këtu ku jam, qoftë gruja, qoftë burri, me ndërtu këtë bindje. Dhe më nëmë, s'jam i knaqër, s'jam rahat me grunë temë. Dhe në që njerëzit u knaqën, qëfar jetë e përbojnë. Ose gruja thëtë, s'jam e pusova vetën me këtë burë që u martua me këtë martesë, qërë tjertë u knaqën, qëfar jetë e përbojnë. Edhe, kështu pastaj ndërtojnë bindje të gabuara edhe përshtypje të gabuara bashkëshortët për njëri tjetrin, edhe ndarja më të ta është vetëm çështje kohë ose është vetëm çështje që duhet me vulos, për ndryshe ndarja është aktuale të ta. Pastaj gjithashtu kemi edhe shkak tjetër, tradhtim bashkëshortore. Mirë po, ne këtë çështje e kemi trajtuar në një emision të veçantë, tradhtim bashkëshortore. Sa është ajo tradhti bashkëshortore, apo fillimisht është tradhti ndaj Allahut të lartësuar. Para se me qenë tradhti bashkëshortore, është tradhti ndaj Allahut të lartësuar, sepse i kemi thyr rregullat e Allahut dhe e kemi thy besën të cilën ja kemi dhënë Allahut para se m'ia dhënë bashkëshortët njëri tjetrit. Gjithashtu, edhe inspirimin i bashkëshortëve nga rrjetet sociale. Edhe pastaj, rrjetet sociale mundën me ndiku të bashkëshortët se ajo që e përmenda më herët, të gjithë po kënaqëm, të gjithë po bojnë jetë mirë, vetëm ne jemi kështu, vetëm ne jemi pusu, vetëm ne zdim më kënaqë, zdim s'kemi hare, ndërsa jetën që e bojnë këta është jetë normale për shumicën e qifteve në botë. Mirë po, ja që sot njerëzit lodhen shumë, hargjohen shumë, vujnë shumë, vetëm e vetëm për minëzirë dopamin ose do fotografi, se kënë se jenë të lumëtur dhe e kanë arrit kupën e lumëturistë. Për ndryshem, prapa atyre fotografive dhe prapa atyre ingjizimeve, fshihet një jetë normale me problemet të cilat i kanë shumica e qifteve bashkëshortore. Këto që i përmendëm, ishin shkaktarët kryesorë që arritat i grumbullojnë të shkurëzimit. Pra,
të t'i mjekojmë se cilin njën nga njën si shkoqe, t'i evitojmë t'i largojmë mënyrë që të mos arrim të shkurzimi dhe t'kemi shkurzimi sa më pak, sepse shkurzimi do të ndodhin. Mi po sa më pak shkurzimi, aq me më pak probleme dhe aq me më pak teloshe.